Ne do të vjojmë në studio për të diskutuar të tjera qështje e, politike dhe jo vetëm. Me mua është bashkuar nëritan Ali Bali, analist, përshëndete dhe mirë se vjenë inderuar. Përshëndete, si bora. Unë duat anis pak nga deklarata e fundit e Zotit Bala për i përket edhe kësaj qështje që është kaj shumë e ndjeshme për publikun e gjërë. Duket që këllë partia socialiste tashmë? Po justifikohet. Tashme, e, ju i qënë justifikim? Po, Këtë, sepse shmange... nuk ka asë mm -hmm. sepse e, arsyja që në zjerin që edhe në vëndet tjera ka ndodhur, nuk është arsye që bindë për faktin se këto doj krime që në krime kibernetike. Ky është terorizm kibernetik. Dhe përsa i përket gjithmonë rasteve të terrorizmit, kur ndodhë në një vënd të caktuar, të gjithë vëndet e tjera marin masat e duhura që ofdhen bashpunime njëra tjetërën për të parandaluar krime të kti tipi kështu që arsuetimi që gjoja ka ndodhur dhe vëndet tjera, kështu që, që edhe ndodhë edhe të ne nuk shkon. Nga nga tjetër, pikrisht ajo që disbalanca në shpjegimin ose në logikën e Zotit Balla që patronazhistët të cilët kanë shkelur ligjin duke në dzirë të dhëna personale nuk kanë shkelur ligjin në fakt, mm -hmm. por këta të tjere të kanë shkelur ligjit, edhe kënë nuk qëndronë. Në qoftë se do ishte mbajtur një qëndrim shumë jashë për ligjorë, dhe do ishin dëshkuar patronazhistët, qoftë edhe ata që i kanë organizuar ata, atëhere do i meneshin dhe masat e nevojshme për të parandaluar dhe këtë qështje. Me gjitha të unë mendoj që nuk zgjidhet duke përmirësuar ose duke forcuar ligjin përsa i përketë dënimit ndaj këtyre personave. Mm -hmm. Unë kam përshtypjen se ata persona që kanë bërë këtë, nuk kanë bërgjë tjetër vetëm se po testojnë sistemin e sigurisë së shtetit shqiptar, pra po testojnë institucionet e shtetit shqiptar për ndoshta, ndoshta, për të nëzirë e për të bërë dhe goditje tjera. Mua më duket më njënë, mos si e në dërmënd, bombat e përgjimeve që ka ndodhur në Macedoni kundur qeverisë Gruevski, kur fillimisht ishin disa përgjime, Të, të, të një bisede erotike me disë një deputete i edhe një zëvënds kërë dhe që më pas u pasuan nga incizime të cilat diskreditonin qeverisjen për shkak të bisedave që shefat e institucioneve kishin bërë me njërë tjetërin. Dhe këto quen në një kriz politike që pasaj përfundoj me zgjedet parakoshme dhe mërzimin e qeverisë gruevski. Në një moment kur kreu i qeverisë shqiptare, kur ka ndodhur gjitha këto skandale, po themi publikimi i patronajisteve, pas taj publikimi pagave të janarit, pas taj prilit, pas taj targat e Esh... tjerë tjerë, ka tendensën për ta minimizuar këtë, këtë dëmë uh... Dhe më thënë, ju me ndoni, keni besim realisht se diçka mund të ndodhë që kreu i qeverisë mund t'jap dorheshen, sepse aji në një farë mënyrë është shpreur që uh, fajnë për këtë e ka opozita e berishës, sepse kërkon të kreoj destabilitet. Që dhe kryuar dhe panik të kënjerë, dhe të tjerë. Që uh, rama shumë qëtësuar për të parën herë dhe uh, fakti që aji imiton uh, Enver vërhoqën, në hedhjen e fajeve armiku të brënqëm apo të jashtëm, e, të regon që kjo është një qështje sensitive dhe për vetë majorancën dhe vetë kërëministrin. Unë do të thoshtja që kjo është një qështje shumë rëndësishme të cilin qeveria dhe institucionet shqiptare, sidomos prokuroria, duhet të amari në konsiderat. Jo për atë se kush i zbulojë, ku shi hodhi në internet. Por për atë se shdoj qytetar, shqiptar... Kjo gjëndodhi gjë, me portalin që publikoj uh, patronajistët listën, u se përstuan serverat, kompjuterat, ndërkohë mor me atë që përhapi lajmin, dhe jo me atë realisht që uh, uh, kishte uh, organizuar apo strukturuar mjërkili listën. Dhe kjo është logjika. të ke fundit, uh, lo, uh, ajo që duhet uh, prevaloj në punën e qeverisë, në punën e institucioneve, është pikrish mbrojtja e lirive dhe drejtave të njëri një për cilave është edhe privatsia, apo mbrojtja e të dënave personale. Për hirë së vërtetës, për hirë së vërtetës, Komisioni i të dënave personale, përveç se i bëri fresk qeverisë për patronajistët, i konsideroj jo një shkelje ligjore, dhe që të ashti nuk bënë gjithë jetër vetëm se i bashkohet korit qeverisë për të dënuar nëzjerin e këtyre të dënave, komisioneri duhet kishtë qënë shumë jashë për qënë filim me patronajistët mm. në mënyrë që të kërkonte masa nga institucionet për të mos ndodur kjo gjë. Me gjitha të, unë i qëndroj logjikës që fakti që personat që i indzirin pavarësisht masave që po merë qeveria dhe unë nuk është se po shofë në një mas të veçantë, naturisht përkururje, ka marë qështjen... Ka njësur hetimi. Ka njësur hetimin, po kam përshtypjen që Do tjetë një rrugë i gjatë, një punë e vështirë dhe kam përshtypjen që të tjera hedhjen internet informacionisht do në ndodhë. Mm. Të ndalim pak se qëfar përndodhë po në partin demokratike me dy kampet Berisha, Basha. Kjo luft përplasje me styre, mos ndoshta po e favorizon qeverin e ramës duke përfituar këtu kjo pala e tret? Naturisht, institucionet kryesore politike janë majoranca dhe opozita. kur opozita goditet përqahet, kryon probleme, shfokusohet nga objektivi që ka për detyr për të bërë opozita, opozita i një vëndit, pra të kundushtoj qeverin, të lufton qeverin me mjetë e institucionale për ta përmjërsuar atë, të regon që në këta aspekt, qarja opozitës... ndjes, kemi vetëm një ndërpere të shkurëtër, Ministra e Infrastrukturës dhe Energetikës, Zonja Belinda Baluke, cila inspekton punimet në aksë në rrugorë korë qërsek. Në nuk, që nuk gjëndet në fundjave një dhomë hoteli, po ndërko, e është një thesari pas buluar, dhe ne gjatë që inspektojmë këtë kantjerë, prej disa vitës tashmë, duke qenë se loti i parë ka përfunduar dhe tash përpunohet në pjesën e parë loti të lotit të dytë, kemi arritur të shikojmë që ka një potencial shumë të madhë dhe kjo është një projekt që për të në të drejton duhet të përfundoj, të eci sa më shpet dhe kemi apo jo progres. Progresi është i dukshëm, është hapur gjithë traseja për 4.15 km që kemi, përpunohet për shtresat e fundit për stabilizanti dhe do të alim të qetësohet për shkak kosi kemi rreshje dhe do bëhet marrë një stabilizim më të madh dhe pastaj në pranverë do fillojmë shtresat asfaltike dhe ta dorëzojmë gati për sezonin e ri. Pra kemi vendosur që mos ta shtrojmë pavarësisht se traseja është gati, Ate. a, nuk do ta shtrojmë gjatë periudhës të dimrit për të krijuar edhe atë le të themi stabilizimin e vet traseve. Të më njëherë në pranverë do nisni një nga shtrimi kësaj rrugë për ta dorëzuar më pas. Pasi jemi në një terren të thyer malor, kemi gjeologji të ndryshme, kemi pasur vende që kemi bërë mbushje edhe 32 metra. Uhum. për të ngritur, dhe normalisht në gjitha këto mbushit me lërësit madhe kanë kone tyre për të ullur. Pra, minimalisht me normë, këto e kanë duhet ullin nga 30 cm dhe i në 60 cm në në të kohës, që që fati unër që i kemi bërë gjatë gjithë sezonit dhe në kone të që jemi, reshet e mëdhaja, ngricat, të detyrojnë të përket një përshpjetim më të madhë në stabilizimin e këtyre të shkëllqyër. Atërë, si që keme bërë traditë edhe për të të reguar uh, të gjithve, atë ta që janë të interesuar sigurisht, në bitë gjitha janë banorët e zonës, por edhe turistëve të cilët kanë interes për të parë se si e kemi progresin e kësaj vepre, e cila do të dorëzohet së shpeti, uh, le da bëjmë të gjithë rasen me uh, makinën e arëshës për të kuptuar edhe se si ka e puna dhe qëfar plane shkemi kemi në tarnë. Okej. Okay. Kemi ndjeku kështu për pak qasë të inspektimi në aksi drugorë korë qërse nga Ministra Infrastrukturës dhe Energjitikë Zonja Belinda Baluku. Ndërkoj, rikëthemi qështë është me për cilën ishim duke diskutuar, ajo se qëfar pëndot në Partinë demokratike, Zotja Ali Bali, këto përplasje cilat po favorizojnë me sa duke qeverinë rama. Po, e tha, qeveria është në rrugë, bëndetyrën, bëndetyrën, dërkoj që është shumë e qetë, sepse ka një presion, një tension, të jeshtë në kampin e djatë ajo që ndodh vërtet mund të konsiderohet si diçka e qetë pozitive për Zotin Rama, por qeverisja ti po qonë edhe fakti që po dalin këto dhjire e, e këtyre informacioneve të regon që qeverisja e Zotit Rama në mandatin e tret nuk do tjetë aq komode sa që kanë menduar gjithë. Sepse ju thash, e, beteja vërtet është dhe opinioni publik është fokusuar të e djatha shqiptare, por normalisht të ke fundit kur këthejnë shpi njerëzit ka nevoj për tavolinën e bukus, ka nevoj të shofrin, dhe i këthejnë haleve të tyre, dhe për qarja djathës në një aspekt nuk është shpëtim ose fitimi pikve ose fuqizimi i të majtës. Kanë filluar disa element opozitar, oponence, të e, e majta, unë shofë zotin braqe dhe të tjerë që bë, janë aktiv tashmë mh. dhe e shofë, e shofë që nuk është në atë loj uniteti të reshtuar dhe në qëndrim gatitu ndaj kretarit partisë, Këto kanë ndodhur në qeverisjet e ndryshme, të partive ndryshme shqiptari, gjithmonë mandati i dytë ka qeni lodhshëm, kanë filluar pak najësit e tjere tjere. Po e tretë është hera e parë, me gjitha të hera e parë e tretë dhe, tre dhe, dhe ne do të shofim se qëfar mund të ndodhi. Uh, Gjithsesi, uh, e djatha është për para uh, një beteje shumë të madhe, e cila për hishtë vërtetës do të vazhdoj, unë nuk jam me mendimin që shprejnë disa analisët tjerë që gjukata do të azidhi qështjen, sepse gjukata e zidhi juridikisht, por politikisht, beteja do të vazhdoj. E, naturisht të gjithë presin me angë se që farë do të ndodhi në datë të të të, një pjesë e madhe, të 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 janarë, një pjesë e madhe mendojnë që do të ketë një sulmë daj selisë partiz demokratike, me gjitha të... Un... Ju jo, e përjashtoni këtë, si, si opcion? Jo, nuk e përjashtoj, po nuk e mitizoj në kuptimin mm -hmm. se selia mund tjetë një simbol, po marja selisë nuk do të thotë që ke marë kërësimin e partiz, nuk do të thotë që ke larguar nga posti kërëtarit partiz Lulzim Bashën sepse Zotit Berisha ka provuar edhe në 98-ën, mm -hmm. sulmoj selinë e qeverisë, sulmoj radio-televizionin dhe i pushtoj, dhe të nesërmajnë pastaj i dorzoj dhe u tërhoq, Ne kemi rastin që vetëm një shqelm goditi një nga pasuësit e Zotit Berisha për të thyrë një derë dhe opinioni publike dënoj gogja. Ajo që unë vërre është fakti që lëvizje Zotit Berisha e ka ka kulmin e saj. Kulmin e saj mendoj që ka qenë kuvëndi, ose takimi një i stadiumit djetor. i njëmdhjet djetorit, por që pastaj me thirjen e, e institucioneve, me realizimin e mbledhje së kshilit komtar nga Lurzim Basha, me kuvëndin që, që pasojët në datët në djetë, dhe me sigurin që Zoti Basha ka e, në grupin parlamentar që është proti, unë shofë për hishtë vërtetës një rënje të li, në rënje të lirë të lëvizjës Zotit Berisha, i cili është i detyruar të ambaj me, me retorik lufte, me retorik organizi, eh, eh, angazhimi, eh, me shpresën se 24.000 eh, demokratët do të rrethojnë se linë e partijës demokratike. Kërëtari partijës demokratike është Lullzim Basha dhe ku do që do jetë aji, kërësi e partis, grupi parlamentar, aty do tjetë partia. Dhe unë jam i bindur që, edhe në si në datë 8 janar, pasuesit e Zotit Berisha, do të hynë me dhunë, në atë moment, këta persona Dernë do të bëjnë krim të nafalt, penal. Pas taj, se qëfar do, pa, do të do pra, të pas pieces? Në momentin që hyet me dhunë në seli, persona që do të hynë me dhunë, do të konsumojnë veprën e krimit penal. Në qofë se... Zoti Berisha dhe drejtusit e tjertë lëvizjes do të përfitojnë nga kjo dhunë dhe do të hynë në selin e pushtuar edhe ata do të bëhen pjesë e këti krimi penal. Kështu që në këta aspekt nuk mendoj që e, e, fitoria në biselin e partiz demokratikin në 8 janar do tjetë fitoria e lëvizjes së Zotit Berisha, por për kundrazi do tjetë fillimi fundit të saj lëvizjen qofse do të hynë me dhunë. E kam thënë dhe herë tjera në këtë studio, unë mendoj që ka vetëm një mënyrë që Zoti Berisha ta marri drejtimin e, e partiz demokratike, vetëm që ofse Lutëzim Basha jo, i e bdoreqen me këshillin komtar që kanë shumë misë të vetin, me grupin parlamentar që ka të vetin, me pjesën më të madhe të, të që ka të vedhen, është e pa mundur që, që të Zoti ndoni, Basha ta, ta, ta lëshoj partijën dhe ta marri Zoti Berisha. Ne e gjuam pak më herët edhe nga përmbledhja që bëri Gazetarja Sion Akonomin atës e qëfaru bashkë bisedua me kreun e grupit parlamentarët, Parti Socialiste Zotin Bala, i cili a i flet, po flet gjithashtu në emër të Parti Socialiste dhe jo vetëm. Ku nuk do të, të njohin Berisha nëse a i vjen edhe në krye të partijës demokratike, po themi. Po nga ana, po themi, në aspektin juridik, sa mundësi ka që Zoti Berisha të vijë në kryet të pëdës? Unë mendoj që nuk ka asë shans të aspektin juridik, duhet kemi një gjë parasysh, ju e dini që kanë shkuar dy statute të reja, mm -hmm. jo të plota, po ndryshime, amendime të statutit vjetër, duhet kemi parasysh një gjë që një akt juridik, një shkresë, që i dëritohet institucioneve të shtetit, që ovdhe gjukatës, shijet në aspektin formal dhe në aspektin procedurial. Në aspektin formal shijet kush e ka firmosur dhe vullosur këtë shkres. Në, në, në gjykatën e tiranës janë të depozituara statuti, programi, emri kërëtarit partis, mm -hmm. kërësia e partis. Në këtë aspekt, gjukata si institucion normalisht pranon ose shqyrton ose konsideruar të regut një shkres, një kërkes, apo një dokument i firmosur nga personi që i njohin juridikisht, pra nga kuretari partijës. Mm -hmm. Naturisht, që në pas kësaj, në aspektin procedurial, gjukata do të shohi se këto ndryshime të statutit në qëfar mënyre janë realizuar, pra aspekti procedurial. Në bas në një, një gjërzit statutit partiz demokratike që e ka edhe statuti viti 2018 dhe Zoti Berisha nuk e ka ndryshuar të ndryshimet në statut në uh -huh. partiz, thot që e, e, statuti i partiz ndryshon me kërkes të kërësis të këshilit komtar, por ndryshimet kalojnë në komisionin e përhershëm të statutit i cili konsiderot dhe gjykat dhe nga Ky komision dalin e, propozimet e strukturuarat të cilat i kalojnë këshillit komtar dhe më pas i kalojnë kuvendit e, komtar. komtar. Në këtë aspekt, Zoti Berisha nuk e ka realizuar këtë procedurë dhe duke mos e realizuar këtë procedurë, është kritisisht e pamundur që gjykata të pranoj këto ndryshime statuore. Sepse të ke fundi dhe Zoti ka dili me lëvizjen e ti mund të mblit e një kuvend mund thosht e kam 5.000 ose 4.500 antarë të kuvëndit, delegat të kuvëndit, dhe qonë të ca ndryshimet të tjera në gjykat. Naturisht, gjykata vendos, po gjykata do vendosin bi bazë të kushtetutës, mm -hmm. bi bazë të ligjit për partit e, politiket e mi bas të kodit po, civil. Po kërë janë gjithë këto rëthana, arshtyje, cilat janë kunder Zotit Berisha, e, qëfar e, e shtynë për para për të, për të shkuar drejt qoftë protestave, qoftë marje së selis, marje së drejtimit partijës demokratike. Unë kam bindin që Zoti Berisha e di shumë mirë që në aspektin ligjor nuk mund të marri partijën në institucionet gjyqësore. Mm -hmm. Dhe pikrish për këtë Zoti Berisha thot që kjo është një revolucion. Revolucioni në nënkupton thyërjen dhe mos marjen parasysht të regullave dhe të institucioneve. Pra, revolucioni është një zhvillim i fuqishëm popullor, i cili rëdzon sistemin e vjetër, Mm -hmm. kemi fjallën për regula statuore në rasin e Zotit Berisha, dhe nuk njef institucionet e partijës, kërësien dhe gjithat të tjera. Dhe me këtë logjik, Zotit Berisha është brënda logjikës revolucionare dhe politike që unë shkoj të selia, sepse më kanë votuar 24.000 persone që kanë shkarkuar Zotin Basha mbasha. dhe kanë dryshuar uh, statutin. Nga nga tjetër, sistemi demokratik nuk e njefë revolucionin. Sepse sistemi demokratik ka jo vetëm institucione demokratike, po edhe gjykata. Mund të thuash sa të duash që ajo se li e partiz demokratike është pronë e, e demokratve. Kjo është dhe në një farmas e vërtet, sepse institucioni i partiz demokratike është institucion shtetror, i njohur nga kushtetuta e drejta për të organizuar në parti politike, dhe sidomos, partit politike që janë pjes e kovëndit e parlamentit, ku janë pjes e qeverisjes ose pjes e organizimit të kovëndit në komisione parlamentare, në përsa i përket votime, për, me, në, në, me nismat parlamentare, ligjore të këshumë e radhë. Në këta aspekt, në këta aspekt, në qofë se ti me veprimë revolucionare do të sulmosh partinë, do të thuash e arita e pushtova kjo tashmë është e antarëve të partisë, të nesër në do të vijë policia dhe do të tërheçi, do të nëziri nga zyrat, sepse nuk të takon ty në këtë mënyrë ta marrësh Selin. Dhe pikrish për këtë arsye, për këtë arsye unë mendoj që lëvizja apo vëzhvillimet e 8 janarit nuk mundet të kapërcëjnë parametrat ose kufizimet ligjore duke vepruar në mënyrë të dhunshme. Lëvizja e Zotit, ose më mirë themë, zvetë Zotit Berisha ndodhet në një moment të vështirë. Pse? Sepse, f... me ndoj që Zotit Berisha ka bojnë në dy gjërë, e para që e konsiderojë, ose trajtojë Zotit Mbasha si, si kështu fmi kopshti, me revolucionin e salave Acusat të, voglë, dhe të mbyllura, e e e dhe nga... vogla dhe të mbyllura. Akuzat kanë qënë të ndërsila, Me salat e vogla dhe të mbyllura, filimisht në foltore, me ndoj se Zotit Mbasha do ishte i lehtë për të rëzuarë, lëvizja ti urit, për të shkuar në pikën e vlimit që thamë në, në, në këtë, në kuvend, në kuvend, pati disa sondajë që nuk po i shofim që ditë rishë sot, më, që ishte 84, 85, 90%, lë, e, e, zoti, e, zoti Berisha kështë të bështetje të demokratët, befas, befas, në ndodhi që në basaritje së kësaj pike, Zoti Basha të regoj, që nuk ishte vetëm, si, si kur se thoshtë Berisha, po kishte institucionet në duar të veta. Dhe sot, edhe ata analistë, ose ato media, që kanë menduar se Zoti Berisha ka fituar partijin dhe bashka nuk ka si në bështetje, po pranojnë më në fund, që kjo lëvizje të ke fundit do të qojnë në ndarjen e partijs demokratike në dy partij të ndryshmë. Por me një kusht, që partij demokratike nuk mund të ndojë kryetarin e saj, por Zoti Berisha do tjeti të jeti dërtyruar të kryoj një tjetër jo për atë vetë tashmë, po sepse mbrapa ka një mas njerëzish, nuk ka rëndësi sa kanë qenë, kanë qenë 24.000 votuës në referendumin e ti, apo janë pes të tilë, por ka një grup njerëzish, mi disë të cilve dhe ca bashkëpontor të ngusht të zotit basha të cilat të cilët kanë kaluar të i zotit Berisha, të cilët nuk mund të rinë, nuk mund të rinë, nuk mund të trathohen. Në këta aspekt, dështimi për të marë partinë demokratike nuk të qojë kundë tjetër përveç se në krijimin e një partijet tjerë tjetër. Dhe pastaj do të vazhdoj beteja mi, mi disë dy pjesëve të ndarët partijës demokratike, ku shë kur të marri bazën e partijës. Duke cikur problemet për këtë qeveri të pak të në mandatin e tretë nuk pas kanë të sosur. Jo, flas probleme që për publikimin e dënave, po gjithashtu për aferën e incinerator. Kemi të arrestuar edhe ish ministrin e mjedisit Zotin Koka. Do të kemi emrat të tjerë në qeveri që mund të rëzohen Logika juridike, ta do që duhet kete më në tjerë, angazhimi apo vullneti pas taj juridik, nuk e di se ku do të shkojë. Unë i qëndori logikës që për hirë të drejtsi, ose këtë lojt drejtsi nuk mund të abëjmë qëlim vete, më, në vetë vete, pasi nuk mund të dënojmë njëres të cilët nuk janë angazhuar nuk janë përfshirë në këta aferë, sepse masa numër, sa më i madhë thjetë numëri dë të dënuarve nuk do të thotë se ke realizuar drejtësi, por prokuroria do të këshkoj qështis dhe në fund dhe të zbuloj dhe i tek njeri i fund, fundit kush ka përgjësi për këto afera. Ka gjasa që të ndodhë mendoj... me këtë qështje? Ne duhet të shohim drejtësia ka fillu me... drejtësia po vepronë, mm -hmm. dhe ne duhet qojmë dërnë fund se ku do të shkojë. Dhe në momentin që ne do të kemi një vendim të gjykatës së formës për prerë, atëherë ne kemi të drejten të gjykojmë dhe të përcaktojmë nërse drejtësia e bëri punë e vetë apo jo. Historia e Shqipëris ka të reguar që pantëshku shmërria ka qenë një një nga elementet shqoqërus kërësor të zhvillimeve të tranzicionit Shqiptarë, Por të ke fundit, klasa politike, po edhe institucionet e shtetit, duhet të tregojnë me fakte që këtë tranzicion kam baruar dhe Shqipëria po fillon një rrug të re. Në të kundërt, ne do të vazhdojmë në këtë qërthull të madhë, në këtë lëvizje të madhe, në këtë rotullim, tek vetë vetja për sëri, 360 gradë, pa fund, pa fund, dhe nuk do të shkojmë asikë. Por ju rikëtër sërish, Zotit Berisha, uh, ju toni që uh, nga ana juridike nuk ka shansë që Berisha të amari për dënë, tjetë në kryet saj. Po të gjitha këto që po ndodhi në realitetin shqiptar, flasë për skandalin e pagave, për aferën e inceneratorve, arestimi ish Ministrit Koka e tjerë për plasit e brëndshme që janë në për dë, me një opozit të ndarë në dysht, në dy kampe, në dy kahe. Ka një përfitim, Zoti Berisha, në gjithë këtë zala natur mahi? Naturisht është brënda hapsires politike, Zoti Berisha është mjeshtër, i komunikimit, mm -hmm. është karizmatik, është populist, por ka disa avantaje të cilat e bëjnë të vështirë arritjen e synimeve të veta për partinë demokratikë. Së pari, kjo, kjo zalamahia ose kjo qarje që pëndodhën partinë demokratike, kjo përplasje madhe me di Zotit Basha dhe Zotit Berisha, do të kishtë ndodhër të pak 7-8 vjetë për para, atëhere kur Zotit Basha u bëkuritari partisë dhe si që ka ndodhur në CDU në Gjermane, kur erdi Merkelin në fuqi, duhet i të i tregon të kufirin, si që ja tregoj ajo ishë uh, kancelarit ish kancelari kol, duhet mm -hmm. të tregon të që Zoti Basha ishte kretari i vërtet i partiz demokratike. Kjo nuk ka ndodhur, por njimi një, një arsye, dikush thot, sepse Zoti, zoti Basha nuk ka qënë gjithë jetër vetëm se uh, administratori partijës, po partijën e ka drejtuar Zoti Berisha, dhe unë mendoj që dy humbjet në vitin 2017, po edhe në vitin 2021 të partijës demokratike, kanë qënë edhe përshka këtë këti loj dualizmi të perceptuar nga opinioni publik shqiptarë, të ke fundit këtë loj dualizmi, Zoti Rama e ka shuridzuar në maksimum duke thënë që a është djali mirë, a me të mund bisedohet, unë mund të marrë dhe në bashkë qeverisje, po që farë ti bësh ati, sepse parti nuk e drejton Zoti Basha, po e drejton Zoti Berisha. Në këtë aspekt, unë mendoj që Zoti Basha nuk ka flejtur, nuk ka flejtur, Zoti Basha ka punuar për të ndryshuar strukturat e veta. Pra, Zoti Basha është përpje kur të largohi mbështetësit e Berishës, kemi rrasin e Jozefina Topallit, Josefina Topalli, figurave të vjetra, figurave të vjetra, të vjetra dhe një pies e figurave të vjetra që do shta e të proj duke thëmë duke i qëndruar afer, duke mbështetur Zotin Basha në shumë gjëra, vazhduan të egzistojnë partin demokratike. Por, Zotit Basha ka punuar në bistrukturat e partis, për cilë njëres të dërinjë, njëres të ti, pra njëres të cilët nuk ishin asnulloj me... detyrimi me Zotin saj, Berisha. Por, por kjo reformim i Zotit mm -hmm. Basha për fatke që ka vazhduar 8 vjetë. Dhe përse rinë ne pam, që një pies e madhe e partis demokratike vazhdojnë të të ishte e Zotit Berisha, që ose do të konceptojnë partinë demokratike si këtu, një, një përmë, si një shëqëri akcionare. Po mos të ishte shpalur në ngrata Zoti Berisha nga shtetet e bashkuara, do të kishte vijuar këtë pun të brëndshme Zoti Basha me reformimin e partijës demokratike, do të kishte quar deri në fund? Si borë, unë po them një gjë, në qofë se Zoti Basha do ishte kryeminister, do kishte fituar zgjedjet, për sëri Zoti Berisha nuk do t'ishte, pra e, Zoti Basha do bënd të e madhen dhe Zotit Berisha. A, por mendoj që uh, Zoti Basha ka dashur të përdori Zotin Berisha, mbështetjen e Zotit Berisha, se dhe Zoti Basha ka qenë shumë koshien që Berisha ka mbështetjen partin e vetë në elektoratin e djatë, dhe duke dashur të ambaj homogen elektoratin e djatë para zgjedeve, uh, pranoj ose mbështeti kandidaturën e Zotit Berisha në zonë të sigurët për kandidat për deputetë. Uh, Në qofë se Zoti Basha do e bënde për para zgjedhjeve këtë, unë jam i bindur që në partinë demokratike do kishte të qarje dhe rezultatet do ishin akoma më të këqia se gjenë sot. Unë u shkoj me logjikën që uh, aji uh, uh, fasha gri elektoratit që ju afrua partisë demokratike një moment të caktuar dhe risa Rama doli dhe deklaroj që a ishtë djali mirë, po, po e mori pushtetin po partijet demokratike do qeverisi Berisha, mm -hmm. pra ajo fasha nuk do të ambështeste me njëherë, zotin Basha, në momentet kur a do të përjashtote zotin Berisha nga lista e kandidatve. Për këtë arsu e mendoj që Lëvizja e Zotit Basha për ta futur berishën në, në listën e kandidatve për deputet ishte e detyruar, mm -hmm. ashtu si, si që bë e detyruar dhe lëvizja për ta përzën, për ta përjaçtuar, se ishte nga... si qikërën mm -hmm. për ta përjaçtuar Zotin Berisha nga grupi parlamentar. Me gjithatë, ne do të shohim, situata është e tensionuar, por dhe interesante, një situatë që nuk ka ndodur kur për pichen, e, ta afrojnë ose ta bëjnë të njashme me televizion e katarsisit që Fatos Nano bëri në fillim të viteve 2000 në Partin Socialiste, po nuk është e tilë, pasin në qëpësen Partin Socialiste, vetë kretari partisë e drejton të këtë televizie për katarsis, këtu kemi ish kretarin, shumë të fuqishëm, liderin historik, me nëzënsin e ti më të mirë, kretarin aktualt partisë demokratike i cili tek fundit ka bërë shkollën politike të vetë Zotit Berisha. Lufta për pushtet në PD sa vjen edhe po bëhet më intensive dhe kjo u pa në kuvendin e 11 mëdhjet djetorit edhe 18 të djetorit të tipit vëndi ku ishte caktuar për të organizuar kuvendin komptar dhe numrat e personave që të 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 8 janar, një protest komtare, si pas ti, po nërkoha i bërë një protest më herët, dhe u pa një numër relativisht i ullët i personave që mund në, në të ishin në atë protest. Nëse kemi shumë personat praninshëm, bështetës berishës edhe ata po dalin në protest edhe për kundra zotit Basha, po edhe gjithashtu për skandalin e publikimit pagave kundër qeverisë Rama. Do të kemi një numër më të lartë, pritet që tjetë një numër më i lartë, kjo shofte edhe për ego personale, po themit zotit Berisha, për të pasur një numër të madhë njerëzish prezent? Unë mendoj ndoj që përse përket konfliktit, brënda për dësë nuk kanë rëndësi fare shifrat. Se cili ka paracitur shifrat e veta dhe pala tjetër nuk ja ka pranuar ato shifra. Pra, unë mendoj që kjo është një betej legitimiteti brënda Partisë demokratike dhe aksionet revolucionare nuk shkojnë në një Shqipëri e cila nuk i një qanë Shqipëri se përhishtë vërtetës se në theshtatës. Pra, ne nuk jemi në një loj anarkije e komptare sotë pavarësisht ke qeverisje se qeveris, pavarësisht problemeve shumë të mëdha që ka qeverisja. Por, shoqëria shqiptare nuk kje është në kushtet e atërshme. Dhe në këtë aspekt e këto rëlloj revolucionesh, këto rëlloj lëvizjesh, më tuket, më tepër duket një qikë si ajo, konce logika e to kësë të zanon, që kjo është e imja dhe do të marron dhe ty së të takon se e kam zënun i pari, se sa e një lëvizje vërtet politike. Pra, si e tilë, si e tilë, nuk mundemi mundem të bazohemi të numri i mbështetësve të njërit apo të tjetet. Ju e thash, sot ata mund të apushtojnë, ose në 8 janar mund të apushtojnë, selin, selin, por në 9, apo në 10, apo në 11, do të dalim për e ndëjë. Dhe Zotë Berisha i ka dalë për para kësa i logjike, kër i bënë thirje, më experience... falë, se duhet të shpjegoj, mm -hmm. kur i bënë thirje rama si mos dërhyë, në konfliktin, do në zhvillimet brënda partijës demokratike. Pse? Ju a thashtë dhe më parë, që partijës demokratike është institucion shtetëror, dhe nese pas në qofë se ka një hyrje me dhun nga kush do qoftë, gje e parë, do t'i kërkohet policisë të nëzirëja është ata. është një sojë si shpin në shpinë tonë, në qovë se mua më në shpi, naturisht, unë do të thrasë policinë për të nëzirë. Dhe pikrish për këtë gjë, Berisha i bëndhiri Zotit Rama që kujdes mos ndërhyë, me logikën që kur të dali në datë 9 apo 10 nga selia, kur të nëzirin thot që policia e Edi Ramas në nëndzori nga selia, që ka të regonë alianca e fshetëmi dhe Zotit Rama dhe Zotit Basha. Të njëjtën gjë ka bërë edhe për gjukatën. Pra logika që në qofë se gjukatëa dhe i api të drej Zotit Berisha, dhe lvizje si do thua që ja vendimi drejti gjykatës, në qo se do gjykata do vendosi, do të arzoj poshtë ndryshime statuarore të zotit, berishe do thot që kjo gjykatë është e zotit rama. Uh, unë falenderoj shumë që ishe me mua në një tërën uh, Ali Bali, analist, bësë do t'jemi dhe her tjetër bashkë për diskutuar tema politike dhe jo vetëm. Të falenderoj shumë.